Kjo penalti në minutën e 117 i dha triumfin e Gnatias në Kupën e Shqipërisë, duke mposhtur minimalisht 1-0 Tiranën në sfidën që u luajt në Elbasan Arena. Një përballje luftuar nga të dy ekipet në fushë me Bardeblut që luajte me një lojtar më pak dhe të përgjysmuar për shkak të dënimeve, duke dalë këtë sezon pa asnjë trofe. Në tribun ishin prezent vetëm tifozët Rogozhinës dhe shumë pak ata nga kryeqyteti, por pavarësisht këtij fakti nuk munguan as incidentet në tribunën kryesore. Egnatia konfirmohet kështu si një ndër surprizat e bukura të këtij sezoni, ku pas vendit të tretë historik në kampionat fiton dhe kupën e parë të historisë së saj. Të dy ekipet gjithsesi këtë verë do të marrin pjesë në Conference League dhe do të përfaqësojnë Shqipërinë, me synimin për të shkuar sa më larg në këtë kompeticion dhe pse jo për të synuar fazën e grupeve.